fatkesisht vërtet është që përve që kryetarin e parlamentit, zotri Veseli, i cili në formë teknike për nëmbrenda parlamentit, po përpiqet që të ndihmon, do thotë në nivel institucional, jo në nivel politik, kërkush tjetër, edhe pse disa herë më shkuar te kryeministri, disa herë te ish kryeministri, po edhe asnjë reagim te na. Ne jemi bosë sikur në Meksiko, nuk e di a keni pas një experience, që te na në, është sikur në Meksiko që bëhet manjana, manjana, nesër, te na bëhet nesër, krejt bëhet nesër,